A ja ke puth ballin ndonjëherë nonës? A ja ke puth dorën ndonjëherë nonës? A ja ke puth? I ke bo 40 vjet s'ja ke puth dorën nonës. Shko more sonte mere puthja dorën nonës. Shko puthja ballin nonës. Po edhe babës, o puthe në dy faqe. Se i ke hak shumë i ke hak nonës, shumë i ke hak nonës. A din more çka ka hek ajo e shkretë 9 muj ditë kur të ka majtë në bark? A e din që ushqimin e saj ajo e ka nda për ty? Po a e din që ajo në momentin kur ka ardhë kaderi Allahut me lind, ajo e ka prek vdekjen. Ty lind nana e përjeton vdekjen. Nana kur lind, takohet me vdekjen. Dhe është në gjendje edhe me vdek, me e pshtu fëmin e saj. Po e din more që të ka jap gji. Po e din nanës tënde sa herë ju ka rrotullu zemra. Edhe i rrotullohet zemra. A din sa herë nana jote ka mbet pa gjumë për ty.